mbaroi logjikimin, që do të thot, kemi aq shumë para të abuzuar sot, ju e dini që ka institucione zyrtare, unë i besoj institucioneve zyrtare që të bëjnë punën e tyre, pra ne këtu jemi qytetarë, ne nuk jemi ata që do marrin gjykimet. Sa para të abuzuar ka, dhe ta kthejmë abuzimin, ta kthejmë në shërbim, a do kushtoj, po është bërë kalkulimi, del 6.8% e buxhetit të bashkisë është për transportin publik, si mbas planit ton ekonomik. Pastaj, ka një ofertë kundra pala që është 1, 2, 3, 4 dhe argumentoj. Oferta jon është kjo dhe ne po argumentojmë. I takon kujt? I takon njerëzve. Njerëzit në fund fare vendosin. Jemi për këtë lloj oferte apo jemi për atë lloj oferte? A është e realizueshme? Vetë kryetari në detyrë para disa ditëve doli në konferencë dhe tha ne kemi 3 vjet që diskutojmë dhe mund t'ju sjell dhe videon, po doni tash me zë dhe figurë. Dhe jo, kemi pyetur dhe kolegët, a është e realizueshme? Na janë përgjigjur po është e realizueshme. Patjetër që është e realizueshme. Si do bëhet? Para të abuzuara, ma dje një piesë e parave të abuzuara, jo të gjitha, se ka shumë të tepër aty, bashkia më e pasur Tirana, Shqipërisë, është krye qyteti, është normal. Nga abuzimi, do ta kthejmë në shërbim. Do adresojmë kështu çështjen numër 1 që na del, korrupsioni dhe abuzimi me fondet publike, dhe një prej elementeve. A thoni që më njëherë sa filloni do ta çoni zero abuzimin? Se edhe kjo, dëgjoj, zero nuk shon asnjëherë, kjo është një proces transparencë. Dhe një proces së pari njëherë doftojnë gjithë organet. Këto parë me këtë nivel abuzimi, që është në ta përkëthejmë këto tek transporti? Puna është... Unë ju thash që fondet abuzuara ka shumë më shumë. Korupcioni nëse e existon. Fondet abuzuara ka shumë më shumë. Se sa kaq, ju e dini, janë qështet apo zbesoj se jemi këtu në këtë diskutim. Neve një pjesë të fondet abuzuar, në këtë rast, transporti publik falas, përdor vetëm një pjesë të këti fondi sot të abuzuar. Pra një fond të abuzuar, ne do të këtemi një fond shërbimi, nga abuzimi shërbim. Ky është diskutimi që ne bëjmë, duke adresu pikën e parë, dhe duke adresu pikën e dytë pjesërisht, sepse transporti është një kosto e rëndësishme për një pjesë shumë të madhe të populatës, cilat me të thëmë drejtën një rëndon, ju të bëjë vetëm bërë një logarit, se sa duhet për dy udhëtime, një çifte, jo një familje, se familja do ishte dhe më shumë. Dhe të bërë në logaritë mujore, se cili din të bëjë këtë logaritë në gjepin e vetë, a ka një abone, a pagun bileta, sa bileta paguan, të gjithë e din, se sa kushton kjo, kjo aty, atyre do ju kthehet nga këto fonde, që po nga to taksa meren, pra po nga gjepat e shqiptarve meren dhe abuzohen, kjo do meret pikrisht nga kjo fonde. Unë do bëjë një pyetje fund majse dhe një uri sa kam unë, unë kam një ide komplet tjetër nga çfarë është propozuar deri tani për Tiranë, për sa kohë s'ka vlerë, s'ka vlerë, por është ide ime që mund ta diskutojmë privatisht. Po flasim për këto gjëra që janë publike. Mos gaboj, janë arbi diku te 118 është flota e autobusëve? Jo, 311. Atëherë meqenëse hapim çështjen, ka më shumë e deklaruar nga bashkia. Meqenëse hapim çështjen, spari për të pronuar disa gjëra. Sa sa do kërkonte kjo vetëm shtim flotet të autobusëve. Po, patjetër, ai është një studim që nevojitet. Për të pronuar disa gjëra që janë të rëndësishme. A aty ku duhet, a janë ato orare që duhen? A jeni në nivel studimi se problemi është kur e realizoni këtë? Keni ju një deadline kur e realizoni këtë? I sigurt është që është më pak se sa 8 vjet se sa çka pasur Bashkia Tiranë që është sot në detyrë. I ka pasur në dispozicion. Pra ju thoni që nuk do të jetë me njerë fale, ju thoni që do ketë ka një plan zbatimi kjo apo, jo? Që kur themi, si që është thënë, bileta elektronike që nga 2015 e kemi dëgju, e është thënë vit për vit, bileta elektronike sot e kësaj dite s'ka. Pavarësisht se ishin gjatë kondilë, ma dhe e kemi folë dhe gjatë pandemisneve, se sa do kishtë ndimuar kjo. E sot e kësaj dite prapsështë, 8 vjetë ka pas në dispozicion, legislatura që ne përkërkojmë është shumë pak, se është gjysma. Që do të thotë, ju a garantojnë që e sigurojmë dhe e zhvillojmë në një kohë reale, konkrete, që edhe po doni juve është më pak se sa gjysma kohës që ka pas në dispozicion.